Këshilltarët të opozitës në Këshillin Bashkiak të Tiranës kërkojnë auditim të jashtëm për abuzimin me fondet në bashkinë e kryeqytetit, ku nga hetimet e SPAK ka rezultuar se miliona euro janë përvetësuar nga kompanitë e krijuara nga drejtorët më të rëndësishëm të këtij institucioni. Hapë zotri derën, na ne bëjmë detyrën kaq. Orën të merr shurdha, hap derën po them. Gjatë protestës së kësaj të enteje, ata ju drejtuan bashkisë për dorëzimin e kësaj kërkese, por nuk u lejuan nga ana e policisë, të cilët i komunikuan se doa mundësonin hyrjen pas përfundimit të protestës. Zoti Vocaj na thot që dikush nga brenda dhe refuzon të atë kush, nuk na lejone, këshilltarët bashkiak, që të futemi brenda. Po kemi leje, thot, që të futemi pas holsishëm, çfarë ka bërë me parat e bashkisë Tiranë që janë miratuar nga këshilli bashkiak. Bëhet një auditim i jashtëm, me auditus të pavarur, profesionist, që të shikojnë të gjithë mënyrën se si janë shpenzuar parat e taksa paguzve Tiranës për gjatë gjithë kohës që ka qeverisur Erjon Veliaj. Nevojitet urgjentisht një mbledhje për të kuptu ku shkojnë fondet e Tiranës. Kërkojmë audit jashtëm për gjitha fondet që shpenzohen në këtë drejtim në bashkinë e Tiranës. Dy kërkesa drejtuar kryetarit të bashkisë Erjon Veliaj për zhvillimin e një mbledhje urgjente të Këshillit Bashkiak Tiranë, si dhe kontraktimin e një auditimi të jashtëm me ekspert kontabël të autorizuar dhe të pavarur për auditimin financiar të buxhetit për periudhën 2019-2023. Por edhe pasi protesta përfundoi, të zgjedhurit e opozitës në Këshillin Bashkiak nuk u lejuan të futeshin në ambientet e brendshme të bashkisë, pasi dera u mbajte kyçur nga efektivët e policisë bashkiake, që refuzuan të lejonin të zgjedhurit e qytetarëve të hynin në institucion. Këshilltarët e bashkisë nuk lejohen të futen brenda bashkisë. Meqense mendon që ka gjërat në rregull, thrasë një audit jashtëm dhe të bëjnë transparencë për bashkinë e Tiranës. Detyrën tonë ne do vazhdojmë dhe bëjmë, kjo shkresë do u shkoj. Në lidhje me këto abuzime, këshilltarët e opozitës kanë kërkuar prej disa ditësh mbledhje urgjente të Këshillit Bashkiak, kërkesë për të cilën ende nuk kanë marrë asnjë përgjigje.